in Boeing. Back in Boeing, po ikim në New York sot dhe sigurisht shqiptarët tanë që jetojnë atje nuk mungojnë. Dhe kush më mirë se ata mund na thotë se ç'bëhet tani më lart? Si jetohet në New York? Ç'bëhet më si janë, si jetohet? A bëni çik çev, a si është situata me pandeminë, si çfarë të vizitojmë kur të ikim në New York, etj, etj. Ne kemi një zonjë në një lidhje direkte, e cila ka shkuar në Amerikë që në vitin 2010. Okej. Është stiliste. Po. Është designer. Fustanin e parë e ka bërë në moshën 10 vjeçare. 10 vjeç e ka filluar dizajnimin e fustanit të parë. Sot ajo ka një atelier të madhe ku bën të gjitha krijimet e saj, por ditë ju them që ka punuar për Christian Dior, Dolce & Gabbana, Fendi, etj, etj, etj. Matia, kur i njohim dhe ne këto kompani, po si keq domethënë, sa lart. Unë dhe 3 milion pyetjet e mia jemi plotësisht gati që ta ftojmë në bisedë dhe kemi nderin të kemi zonjën Geraldina Shabani. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Përshëndetje, përshëndetje. Mirë mbrëma për ju, sepse ju kemi prishur gjumin sot. Kemi filluar dhe ne ditën e re. Ashtu absolutisht. Ç'bëhet nga Geraldina, ç'bëhet tani nga New York? E para ta nisim me gjërat aktuale një herë. Situata për momentin është përmirësuar, është drejt përmirësimit, si paraqitet për momentin? Për momentin jemi mirë. Tani 2 muajt e fundit janë kthyer çdo gjë në normal. Pak të përsa i përket e kuna ime, unë kam të bëj shumë me dasma, me nuset dhe biznesi është në faj, më të them. Tona ku banoj unë, nuk ka qenë problemi madh për New Yorku. Është zone hapur e pasër, si provinca që thonë ju, po kështë është qyre mirë të fjallës. A e qartë. Pra situata është... Njëzit janë i kurtë, po. Si janë njerëzit dhe njerëzit, se patëm një shkëputje teknike, i lutem. Njerëzit janë pak të sigurt. Kërojnë me atë të prap delta, apo në një. Po e përgjishme ja të nësot. Kjo është e rëndësishme, se me që kemi dëgjuar, gjithandej në përbot ka pasur probleme me çështjen e pandemisë, edhe përsa i përket punës dhe sidomos ata që janë në industri që kanë lidhje direkte me festimet, si që e një dhe ju, normali kanë ndjerë pak më shumë. Pa tjetër. Dikoj shumë. Duat ju pyes direkt në temë se nuk duroj dot. Kemi punuar për Christian Dior, për Fendi, për Dolce & Gabbana. Edhe nuk mbarojmë aty. Po të lutem. Për Gucci-n. Po të lutem. Po. Nuk di, kam qenë me fat apo është dhe ajo aftësia ime. Unë kam ardhur këtu në 2010 nga një kurvet i dytë që mund ta thoshja. Kam 16 vjet në Greqi, kështu që kur erdha këtu erdha më e përgatitur për emigracionin. Kam mungesa taja për të mësuar gjuhën, se edhe në shkollë mes më kisha bërë gjuhën ruse, kështu që s'kisha lidhje me anglishtën. Por pak aty në Greqi kam bërë punë artizanale dhe lidhje me turistët, kam vrarë pak vesh me anglishtën. Edhe këtu e fat edhe plus zanati që kisha ose skill që i thonë këtu janë pak e veçanë në lojnë tje më ka ecu, ka shumë shqipë po, tashmë janë bërë vite që jeni stabilizuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por fillimisht ka pasur sfidat e veta për të integruar dhe nga në tjetër për të gjetur një vend pune dhe më pas për të zhvilluar aktivitetin personal. A ka qenë vështirë të gjejë një punë në ato kohë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dikush që pengoi nga barriera e parë, pra nga gjuha? I mbani mend ditët e para të integrimit në komunitet? Patjetër, ku harrohen ato? Ti të gjithë shqiptarët me shumë ëndra të mëdha vim, me shumë të përgatitur, unë për fat kam ardhur me lotari, nuk pata atë e tjera që mund të hasin të tjerët me dokumentacionet dhe në këto. Si që thashtë në përpara, talenti im dhe shumë fat, ose dia ku të kërpoja, ku stabilizohet vetë me punë. Mund të them që ka punuar për herë të parë se Superman aty për Peggy Jennings, që është një designer që vesh vetëm elite. Dhe aty brenda 2 muajve me ato anglisht që kisha mësuar, edhe nga profesioni që isha në standardet larta për këta, kam bërë provat për Hillary Clintonin, për Michelle Obama. Edhe për Michelle Obama, një sekund, keni takuar Michelle Obama-n.
Ndalojmë pak këtu, si ishte Michela, ishte ashtu si çdel në televizor? Aq e sjellshme, aq pozitive? Po e sjellshme do ishte se i bënte fustanin. Normale, si do nuk do dilte keq thuaj. Normale. Jo. Por unë për vete kam një eksperiencë shumë të mirë, jam respektuar shumë nga njerëzit dhe mund të them këtu ku jam, jam fal klientëve të mi. Ata më kam shumë se sa kompanit e më vaja. E di Michelle Obama ku i bie Shqipëria? Ishte mirë me gjeografin. Postet e mi, kur më kanë njohur mua, më thonë që jemi shumë kurios të njohim Shqiptarë dhe Shqiprin. Ku i rritur ti, më thonë, ku i formuar ti në këtë mënyrë dhe ku i ke marrë ti zanatin. Edhe pas shumë pak kohe, më tha, ju Shqiptarët jeni shumë të zgjuar, jeni përshtaten i çdo lloj vendi, po keni një të metë fokë, nuk mbështesni një tjetrin. Të mirë dhe botës. Na e dalluan edhe këtë. Të këshin dhe vetës, se kemi dëgjuar shper si frazë. Por po na thoshit për kuriozitetin që kanë të huajt. A ka ndodhur që miqtë tuajt apo njerëz që pra jo shqiptar le të themi të vinë ta vizitojnë Shqipërinë, kanë treguar kuriozitet real dhe të vinë ta shohin? Për fat të mirë un jam në kontakt me publik, si thoni, me klient të përditshëm që kanë një etje të madhe për të inspiruar botën dhe për të eksploruar në fakt. Edhe në çdo të gjithë më pyesin nëse jam italiane, se zakonisht këtu njëhen dizajner që duhet jenë italian se s'bën. Reklamuar më shumë, ose e dyta të më thonë mos i ruse nga që jam pak bionde e kushërën. Po pra, ju dini dhe rusisht, kështu që... Po, unë për vetë ju theme shumë krenari jam shqiptare, dhe 100% dhe 4 karashe, dhe jam krenare se aty jam ndërtuar, aty jam formuar, aty kam studiuar, kam bërë dhe ekonomik, po gjithmonë më ka pëlqyer, më ka tërhequr profesioni im, edhe kam pasur të lindur, si që më thonë të klientët, edhe ndesh, kjo më bëri dhe të marra të besoj në forcat e veta, dhe duke parë që isha e lindur për të bërë më shumë, nuk mund të qëndroja në të konturet e kompanive, dola në privat, dola më thëmë po bëj biznesin tim edhe kam 6 vjetë e gjysë. Biznes dhe... Nga disa foto që pam dhe nga disa punime tuaja vura re një element të përdorjes të bashkimit të elementeve tona tradicionale me modernen. Gjë që spikaste në fakt në shumicën e krijimeve tuaja. Në një vend si New Yorku ku ka etni dhe njerëzit vinë nga të gjitha vendet e botës. 800 gjuhë fliten, 800 gjuhë fliten. Pikërisht, a bën përshtypje kjo, a është tërheqëse për ta? Po, me thënë të drejtën, me ata që undesh dhe nuk resh se foluri për Shqipërinë dhe shqiptarët, sa e bukur është Shqipëria, unë të pak në këto vitet e fundit, kam marrë dhe 2 dhe 3 herë në vit në Shqipëri, kam pak najsira në ato zonat e bosh dhe ato ku kemi kaluar nuk ku pritë më shumë si që duaj, si që kam i këpritë në Shqiptari, po unë këtu... Pa tjetër që do reklamoj atë më të mirën, ushqimin, klimën, bukurinë natyrore të Shqipërisë, edhe pse jo, kam menduar që të kryoj dhe guida me klientët e mi dhe të shoqëroj vetë. Ja, sa mirë, dhe kanë shumë super. Gatuajmë, qëfar është klima aty, janë shumë të interesuar. Fantastike, na bëhet qefi kur dëgjojmë që edhe njerëz të tjerë kanë interes për vendin ton, sepse ne të gjithë syt i kemi nga Amerika dhe nga New Yorku, dhe me që jemi këtu t'ju pyesim si është jeta në New York, jo vetëm si një turist, por ndoshta edhe si një njerëz që jeton ditë për ditë. Ne shqiptarët aty planifikojmë pushime, dhe pse jo, gjithmonë jetojmë atë ëndrrën kur dalim pension, një ditë të thënë. Unë për vete jam krenarë që jam shqiptare, asë njerë se kam mohuar dhe në Greqi kur kam që kërkuar që të përvalohesha në ato shpite pasura dhe në ato klientet e pasura dhe të thosha jam franceze ose ruse i thash që ose do vi unë ta dhe këto punë unë do prezentohem si shqiptare. Flitëmi i Greqi nuk mund të dalonin, po e kisha duhet të prezentohesha si shqiptare se aty u formova që aty dole, unë ta mohoj. Edhe fëmijën kam një mësor shqipen
në mënyrë perfekte. Dhe kjo është padyshim një aset i shqiptarëve dhe komunitetit, me gjithë atyre gjërave që thamë edhe pak më parë. Por jina me vend të bëri pyetje në lidhje me New Yorkun. Mm-hmm. Si është jetosh New York çdo ditë? Shiko, të gjithë vinë atë ëndrën e mapi që do vete aty do të realizoj ëndra. Këtu është vendi i hapur për të gjithë, mundësit janë për të gjithë, po jo të gjithë shfrytëzon një lloj. Ka shumë rjeta para, po e përgjithshme janë shqiptarët të gjithë bëjnë vend. Për fat të mirë, unë kam njohur vetëm shqiptar të mirë këtu, me përjashtime shumë të vogla. Për momentin nuk po bëj një butik shumë të madhe, shumë luksoz për të reklamuar ato punët e mia që këtu i thon high-end gowns ose couture, hat couture. Edhe gjithë pështetja më është dhënë nga vajza shqiptare që nga financiere, nga marketing, modelingun, gjithmonë fotografinë janë me vajza shqiptare, nuk marë modelet, po e rëthim profesionit. Pra New Yorku edhe një pasarele rëndësishme e modës pa dyshim, dhe kjo besoj ka ndikuar edhe juve në karrierën tuaj. Ne do të afrohemi drejt fundit duke ju pyetur edhe për New Yorkun si qytet, si një destinacion turistik. Ju vet do të veçoni disa destinacione, disa lokacione të qytetit që do ja sugjeroni njerëzve që t'i shohin në rast se duan ta shijojnë tamam New Yorkun? Patjetër, kjo është qendra e botës si thon këtu. Ka shumë e shumë vende që mund të shkojnë, statuja e Lirisë që është destinacion i parë për çdo që vjen. Jo vetëm shqiptar, vetë huaj të tjerë. Janë ato kullat pinjake, ku ish kullat pinjake, është Empire Building. Unë për vete do sugjeroja dhe zonat ku banoj unë, i thonë Upper East, janë zonë larta me borë, është shumë bukur dhe këtu ka shumë shqiptar që të gjithë janë të ka restorante, ka njofë shumë farë dhe nuk dija ku do t'i qoj klientët e nëse janë hapër e esin, po këte bukur se shë natyra me bukur. Qytetë i vrash në saktej, do t'i qoja dhe pak më lagë në Connecticut, njofë një qift shqiptarësh nga Devoli, që ata kanë blerë një shpi, dhe kanë bërë farë, kanë kryua një shpi, por aty me vera shqiptare tregtojnë dhe kanë klientel nga të gjitha racat që banojnë këtu. Wow. Dhe gjithë janë shumë të mirë. Flasim me shumë trenari për shqiptarët. Kur kam mësuar që edhe trahanane gjejnë në New York shqiptarët, e besoj dhe më bëhet qefi që edhe verën mund ta gjejnë shqiptarët verën e tyre. Zonja Gerardina, ne do ju përshëndesim, do ju falenderojmë shumë që ishit me ne. Shumë suksese ju në çdo punë që jeni duke bërë dhe shihemi në New York tani. Po patjetër. Gjithëpëra, suksese, mirëpafshim. Suksese. Kështu pra, vazhdimisht unë nuk marr vesh fare nga moda, këtë kuptova. Nuk dija Dolce e Fenn, ç'a mund të pyes, domethënë lidhje me modën. Po që Michelle Obama. E di se ku është Shqipëria? O zoti ma. Po Michelle e di se jam shumë emocionuar për detyrë. Gjithë përfshirë. Po normal. Por gjë që mua më kënaq vazhdimisht është që her pas here në personazhet që bëjnë pjesë Boeing 104.6, zbulojmë se sa të futur janë shqiptarët në për deg të jetës që nuk na e merrte edhe mendja. Dhe shohim shqiptarët të cilët me këmbguljen e tyre ja dalin ban që e para njëherë të bëhen dhe të asociohen te këto brendet e fuqishme për cilën folën. Dhe të ndeshin edhe njerëz super të rëndësishëm me influencë si Hillary Clinton dhe Obama, dhe dyta pastaj të jenë aq krenar dhe aq ambicioz dhe aq egoist. Në fund sa që të bëjnë gjërat e tyre dhe të jenë të suksesshëm në këtë punë. Absolutisht. Shqipëri. Kena ndeshin sot. Pra, të fitojmë, kam parandit mirë, shumë gjë e bukur. Ekse muzikë.